Falemi derit, falemi derit. Dole sot? Po, sot dole. Sa kisha ka? Po kisha e na katër muaj. Po, dhe katër muaj. Kushtari që i dënuar? Por anë bajtje pa leja. Kështi është? Mirë, mirë. Si ndihem, ja, liri. Si ishin kushtet? Si ka mirë, shumë mirë, shumë mirë kushtet. Institucioni shumë i mirë, po. A, mana ata amistin të zjerojnë e qik më shumë. Për ata të spaku, se gjuna i lam shokët aty më braba. Mirë është i zë dhe ata një vit e gjusëm. Ja, kaq. Faleminderit edhe ju për gjithçka. Kë po prisni? Djali. Sa ko? Djali është duma për gjethe. Kur të kinë kanatë? Po. Sa ko ka bërë? Ka bërë 2 muaj, 2 vjetë e 10 ditë para burgim. Si ndiheni sot që a i do burore? Si i bje. Si ndiheni sot që a i do burore? Unë ogzoj për qaj. Dhe sa kishte? Dhe sa kishte për qaj? A i kishtë 4 të prera, 2 e 10 ditë i ka bërë këtu, një ullë në apeli, kishte një 12 muaj, i ullë 3 muaj i ka bërë na 30 jenari deri në shi, 9 muaj kisha i bërënda. Unë jam i kënaqur edhe për një orë që më dalë djali sa më parë. Vjen edhe nga fshatrat e Vlorës, sa e vështirë? Jam në Tërlova, në fshatrat e Vlorës. Sa e vështirë është që të vish pak që ande këtu? Jo, unë i kam marrë 3 muaj, 4 muaj, 2 muaj, si pas gjepit. Faleminderit. Faleminderit.